Horoskop i ditor e hën 24 dhjetor 2018. Dashi, nëse doni që lidhja juaj në çift të shkojë më së miri, duhet të shtoni dozat e fantazisë. Provoni gjëra të reja për ta larguar sa më parë rutinën vrasëtare. Beqarët do të ndihen mjaft mirë ashtu si janë dhe nuk do të ndjejnë nevojën e një personi në krah. Në planin financiar duhet të dëgjoni këshillat e ekspertëve. Demi, të dashuruari do të kalojnë një ditë të mbushur me debate. Xhelozia do të jetë pika më e dobët e tyre. Beqarët do të kenë vetëm mundësi për takime dhe aventura kalimtare, asgjë më tepër se kaq. Do t'ju duhet ende të presin për të gjetur personin që kanë ndëruar. Ndërsa në planin financiar do të jeni me shumë fat. Binjakët, në jetën tuaj në çift nuk do të ketë debate, por as risi nuk priten. Merrini gjërat si t'ju vijnë dhe lërini veten sa më të lirë. Beqarët do të kenë takime pafund, por asnjëri prej personave nuk do të ngjasojë me atë që ata kanë në mendje. Prisni edhe pak për dashurinë e madhe. Financat do të jenë konfuze, duhet patur kujdes. Gaforia. Ditë mbushur me të papritura kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Mundohuni të qëndroni me këmbë në tokë dhe të mos nxitoheni të merrni vendime. Beqarët duhet të qëndrojnë vetëm dhe të reflektojnë për atë që duan në të vërtetë. Mos krijoni një lidhje sa për të kaluar radhën. Financat do të kalojnë një fazë delikate. Luani. Më në fund do e gjeni qetësinë dhe ngrohtësinë që jeni në një lidhje. Ju që jeni në një lidhje, do të kujdeseni më tepër për partnerin dhe do e surprizoni atë nga momenti në moment. Beqarët, edhe pse zakonisht janë tipa serioz, sot do e lëm veten të lirë dhe do të pranojnë çfarë do lloj ftese, vetëm për të kaluar momente të veçanta. Në planin financiar, tregohuni të arsyeshëm. Virgjëresha. Pritet që kjo ditë jetë e mirë për ata që janë në një lidhje. Do të jeni më të qartë për atë që doni të bëni në të ardhmen dhe do të merrni disa vendime. Partneri do ju respektojë mjaft mendimin tuaj. Beqarët do të kenë vetëm dashuri platonike, asgjë më tepër se kaq. Ndërsa në planin financiar duhet të tregojeni realist dhe të mos kryeni shpenzime me sy mbyllur. Peshorja. Dita e sotme do të jetë shumë e paqëndrueshme për ata që janë në një lidhje. Nuk do të bini as pak dakord me ato që ju thot partneri dhe do të këmbgulni që të dalë juaja. Beqarët do të jenë mjaft sensual dhe joshës. Të shumë do të jenë personat që do të mundohen t'ju bëjnë për vete. Për financat duhet të tregoheni më të kujdesshëm. Akrepi. Ata që janë në një lidhje mund të debatojnë për çështje parash gjatë kësaj dite dhe ka rrezik të marrin vendime përfundimtare. Bëni kujdes. Beqarët do të lëvizin çdo gur që të mundin për të gjetur personin e përshtatshëm. Mundësitë do të ekzistojnë sot. Me financat duhet të tregoheni gjithmonë të matur. Shigjetari, jeta në çift nuk do të jetë shumë e qetë gjatë kësaj dite. Mundohuni të flisni hapur me partnerin dhe të mos e humbisni për asnjë çast komunikimin mes jush. Beqarët do të kenë më shumë fat se kur më parë për të gjetur personin që kanë ndëruar. Mundësitë do të jenë të pafundme. Ndërsa në planin financiar duhet të rregulloni sa më shpejt problemet. Britjapi. Do të jetë një ditë pasionante kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Partneri do të kujdeset që ju të ndiheni si mbire. Beqarët me shumë gjasa do të takojnë një person me të cilin shumë shpejt do të krijojnë një lidhje të qëndrueshme dhe afatgjatë. Hyjet do t'ju mbrojnë gjatë gjithë kohës të ardhurat. Nuk pritet asnjë problem. Ujori. Ata që janë në një lidhje do të kenë rivalitet të fortë sot. Kështu që duhet i kushtojnë vëmendje më tepër personit që ka në krah. Mos lejoni që dikush tjetër t'u rëmbejë të nga duart. Beqarët do të jenë joshës dhe do të bëjnë për vete shumë persona. Më në fund, do e kenë ata në dorë të zgjedhin. Financat nuk ka mundësi të stabilizohen. Peshqit. Personat që janë në çift do të ndihen paksa të vetmuar gjatë kësaj dite. Partneri do të jetë i ngarkuar me punë dhe nuk do të ketë kohë të qëndrojë me ta. Mundohuni ta kuptoni sepse edhe juve një ditë mund t'ju ndodhë diçka e tillë. Beqarët do të jenë gjatë gjithkohës në kërkim, por nga ana tjetër shumë të pavendosur. Ndërsa në planin financiar duhet të shpenzoni me kujdes paratë në këtë fund vit.